Cila është rruga ligjore? Rruga ligjore është dhenë vetë në këtë vendim shumë kontraverzë, sepse aty është dhenë një udhëzim juridik për ankes, që po i bje se brenda afatit ligjor duhet për ashtruat ankesa, dhe nëse për ashtruat ankesa, këj vendim për pezullim nuk është i formës prerë. Pra ankesa e pengon që ajë vendim bët i ekzekutushëm. Mirë po, së përket vetë vendimit, e thashe dhe në fillim, se uh, asë një dispozit ligjore e ligjit për shëqëri trektare nuk e autorizon drejturën e përgjeshëm të arë bëgës të nëzirë vendim për pezullimin e licencës. Sepse baza ligjore cilës se referohet në hyrje të këti vendimi është totalisht kundërthën se me vetë përmbajtjen e vendimit. Uh, soj përket bizneseve, një biznes mund të shuhet me iniciativen e pronarve. Uh, pastaj, mund të jetë uh, biznes pasiv nëse për vite nuk deklaron ATK, deklaron me zero. Dhe ajë shkon me njerë me automatizm në biznes uh, pasiv. Mirë po, kjo procedur nuk njifet. Egzistojnë raste ku një akt administrativ mund të anulohet nga organi që kanë zirë apo nga organi mbiqështë. Mirë po, akti administrativ, jo të certifikata, sepse certifikata nuk është akt administrativ. Për me qenë një akt administrativ, du në me pas një hyrje, një dispozitiv, një arsuetim dhe një odzim për mjetë juridik. Certifikata këto nuk i ka. Që që nuk mund përdore të procedura për revokimin e një akti administrativ. Po mund të themi se në Ministri në fjalë janë kas naiv, sa i përket pjesës lizore akteve që janë në fusinë Republikën e Kosovës? Po, vërtet është shumë shtirë edhe ta quash në naivitet apo vërtet është shtirë me kategorizu këtë veprem. Nga se një vendim apo veprem administrativ është i fuqeshëm atë sa organi që nëzirë mund të arsuetoj duke u referu kushtetutës dhe ligjit. Nëse ju e merë një vendime në shqetni se referenca është krejt e gabume. Thuet që është e paraprake. Po qëka është qështja para prake? Qështja para prake është një qështje e cila mund të zhjithet nga një organ tjetër, apo nga organe që e zhvillon procedurën, e që ndikon e epilogun final të qështjes administrative. Për shambull, nëse dikush aplikon për një pozit, për cilën duhet të me pas shtetsin e Kosovës, qështja para prake, është shtetsia Kosovës dhe mund të vendosët këtë procedur, apo në procedurën atje pra Ministrisë për unë vend brenshme. Kjo qështja para prake, unë vërtetë tu nuk e di që ka, kjo qështja para prake, edhe kjo buhet procedura administrative. Procedura administrative është gjatë fazës e regjistrimit biznesit. Ajo është procedura administrativa. Vërtetë është ë, jashtë sensit lëgjek dhe juridik kjo vendim, nga se ju mund të shenjë edhe për pjesës arsëtuse. Kualitetin i vendimi shijet prej pjesës arsvetuse. Ju i keni, në më dhonë, 5 reshta, 6 reshta arsvetim për një vendim ka shtërënësishë. Dhe këmë dëllidhja me KPM-en, që ka mund të trajtoj KPM-ja në këtë rast? E tash, e, spari KPM-ja, minimalisht duhet me prit që këtë vendim duhet i formës prerë. Nëse vendimi e ka një uzim juridik për ankesë, e ankesa e pengonë një vendim që të bëti formës prerë, atër minimalisht ata duhet me prit që kjo vendim të bëti formës prerë, pasi që klanë Kosova ta shfrydëzën drejten për ankesë, si pasu të zimit, në komisionin ankesave pranë Ministrisë të Trektisë dhe Industrisë. Sa është afati kohor për këtë? Afati është 30. 30. 30. 30. Rënda a fatit një ligjore. Një pastaj, pastaj, suaj përket procedurave ligjore, nëse Klan Kosova është e, e paknoqër me vendimin e organi shkallës dytë, mund të inicëj konflikt administrativ në gjukatën themelore, në Prishtin, mm -hmm. uh, apo me që qënëse është biznes tani në gjukatën komerciale, dhe të kërkëj shtyret e ekzekutimit dinimin, të vendimit. Mm -hmm. Që që gjitha këto procedura e, duhet të zbatohen, mënyrë që ka përmeja të vetë një levizje, nga se ata potencialisht mund të thonë një prej kushteve për registrim është certifikata biznesit. E nëse ajo hek, atëherë po mund nga një kusht ligjor, potencialisht. Mirë po duhet të i presin gjitha procedurat që i për shkja ato gjithësore. Që është tje për trajtim asot asë nesër? Absolutisht jo. Dhe që a, a, a i një sigur që ka atje... Në ullëzim uh, për kshilë juridike apo që shkru, po. sepse aty po thot, aty po thot vendime hynë në fuqi në momentin e në nënshkrimit. me sa apash. Shkru e është edhe ankesa, shkru e në vendim franqë. A, a, a shkru e ankesa, e nuk e di. Ullëzim juridik për ankesa.